Ditari orës 13 në Adysjenen dhe pas pak do të ndiqni. U cënua siguria juridike dhe qytetarët nuk patën mundësi zgjedhje, thot OSB Odir në raportin final për 30 qershorin. Dhe rekomandimet kryesore rendit sigurimin e zgjedhjes së lirë dhe të fshehtë, mos përdorimin politik të administratës dhe zgjedhje me gjykata funksionale. Kryeministri Edi Rama deklaroi se Odir certifikoi zgjedhjet e 30 qershorit si legjitime thirrje për reformë zgjedhore, por mohoi mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. Opozita kërkon largimin e Ramës, Lurzim Basha tha se zgjedhjet u faktuan kriminale dhe antikushtetuese. Sot mbushen 3 vjet nga shenjtërimi i Nën Terezës, politika u zgjua duke përcjell mesazhe reflektimi dhe duke e parë Shën Terezën model frymëzimi për një Shqipëri me të drejtë sociale. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes sërish, por i takohemi me ditarin orës 13 këtu në ekranin e A2-s-jeren. Pas pak do të keni mundësi që në hapësirën informative të merrni informacione shtesë të cilat vijnë nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm si këto. Thellohet kriza politike në Britani, parlamenti pasi refuzoi kërkesën e kryeministrit Johnson për zgjedhje të parakoshme, miratoi projekt ligjin që do të bllokonte një Brexit pa ujdi. Pas incidentit në ndeshjen me Tiranën, Vllaznia dënohet me 4 ndeshje pa tifoz. Gjatë ndeshjes në fushë hodhën shishe duke shkaktuar ndërprerjen e lojës. Për adoleshentet sot, modelet e Victoria's Secret janë ikona të modës dhe shembull që duhet të ndjekur për të ruajtur një fizik elegant. Kritika ndaj Victoria Beckham për imazhin e modeleve që zgjedh. Dy muaj nga zgjedhjet e 30 qershorit zbardhet raporti përfundimtar i OSB Odir. Raporti vlerëson se zgjedhjet vendore u zhvilluan në një klim të tensionuar politike. Çka çoi në cënim të besimit të zgjedhësve, OSB apelon që të mos bëhen zgjedhje pa qenë funksionale të gjitha gjykatat në vend. Misioni vëzhgues i OSB Odir publikoi raportin final për zgjedhjet e 30 qershorit në Shqipëri, por pa dhënë një përkufizim direkt nëse procesi ishte legjitim, nëse shënoi progres apo regres për vendin tonë. Njësoj si në një korrik, misioni rikonfirmoi se elektorati ishte në presion nga të dy palët dhe me mungesën e pjesëmarrjes së opozitës, qytetarët nuk patën mundësi të zgjidhin. Zgjedhjet u mbajtën pa treguar interes nga ana e palëve politike për elektoratin. Në klimën e një bllokimi politik dhe polarizimi, votuesit nuk kishin një zgjedhje kuptim plot mes opsioneve politike. Raporti thotë se institucionet u shqetësuan për mbajtjen e procesit dhe në shumë raste u cënuan siguria juridike. KQZ-ja interpretoi ligjin në një mënyrë tepër të gjerë dhe ndonjëherë jo konsistente, duke zvogluar sigurinë juridike. Në disa raste KQZ zbatoi ligjin në mënyrë të paqëndrueshme ose në atë mënyrë që solli paragjykim. Misioni edhe një herë rikonfirmon se gjykata kushtetuese është i vetmi institucion që mund të shprehet për dekretet e presidentit. Pasiguria u shtua më tej nga mosmarrveshjet midis palëve të interesuara zgjedhore në lidhje me ndarjen e përgjegjësisë ndërmjet gjykatës kushtetuese, si organi i vetëm i mandatuar për të vendosur për kushtetueshmërinë e dekreteve të presidentit dhe kolegji zgjedhor, që është i mandatuar të mbikëqyrë ligjshmërinë e procesit zgjedhor. Në këtë situatë, misioni përmend faktin që presidenti anuloi dekretin për zgjedhje më 30 qershor, duke dekretuar 13 tetorin, por ky dekret i dytë nuk u botua në fletoren zyrtare. Ndryshe nga dekreti 10 qershorit, dekreti i presidentit i datës 27 qershor nuk u publikua në fletoren zyrtare, edhe pse publikimi i akteve të nxjerra nga presidenti është i detyrueshëm me ligj. OSB Odir evidenton se Partia Socialiste ishte përgjegjëse për përdorim të administratës në fushat dhe demokratët për përdorim të administratës së bashkive në protesta. Punonjësit e administratës publike dhe ndërmarrjeve shtetërore ishin në presion të drejtë për drejtë dhe indirekt për të përfshirë në veprimtari politike gjatë dhe pas orarit të punës. Opozita bëhet përgjegjëse për bllokim të reformës zgjedhore. Edhe pse kishte një mandat teknik dhe ndoqi një qasje gjithpërfshirëse dhe të bazuar në konsensus,
Puna e komitetit u bllokua nga opozita në dhjetor 2018 dhe reforma zgjedhore u pengua nga mungesa e marrëveshjes politike. Në fund të raportit 34 faqe, OSBE Odir rekomandon nisjen e dialogut me spalve, ku të përfshihet reforma zgjedhore dhe krijimi një administrate zgjedhore të pavarur. OSBE Odir rekomandon se gjatë zgjedhjeve të gjitha gjykata duhet të jenë funksionale, sikurse nevojën për pavarësinë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Raportin e OSBE Odir do të vijojmë ta diskutojmë edhe në studion e ditarit edhe në orën 13 me kreun e Institutit të Studimeve Politike dhe analistën e A2CNN, zotin Afrim Krasniqi. Mirëdita dhe mirësevini. Mirëdita. Sot e Krasniqi, si e pat raportin final? Nga një korriku deri më sot kemi pasur mundësi dhe kohë të presim dhe të parashikojmë se çfarë do të ndodhte. A janë këto gjetje rikonfirmime dhe cilat janë elementet që bëjnë diferencën sipas jush? Mendoj që raporti në konkluzion dhe përfundimet e veta pak a shumë pritej të ishte i tillë. Nga përvoja dhe personale, ne kemi pasur dy takime me misionin ndërkombëtar dhe deri diku të njëjta gjëra janë diskutuar edhe me aktorët e tjerë. Kështu që edhe aktorët politik kanë pritur pak a shumë një gjë tillë. Ajo çfarë është rrisi në këtë raport, është fakti që për herë të parë kemi një raport për një palë zgjedhje që nuk janë zgjedhje. Do thotë vetë ata në misionin ndërkombëtar dhe veshkuesin ndërkombëtar e deklarojnë që qytetarët nuk patën mundësi për të zgjedhur. Për zgjedhur dhe fushata më shumë përqendrua në përpjekjen për të marrë pjesë votime sesa për të pasur një proces zgjedhor. Dhe nga ana tjetër ishte një raport i vështirë sepse do duhet kishte një vendim për zgjedhjet. Dhe siç duket raporti më shumë ka kaluar në gjuhë diplomatike sa gjuhë konkrete dhe i ka evituar me insistim qëndrimin e prerë në lidhje me zgjedhjet. Të detyruar për qenë të tillë besojmë në raport. Besoj që po, por zakonisht raportet e Odirit dhe duke lexuar në retrospektivë gjithmonë kanë dashur të arrin diku. Dhe nëse ne lexojmë këtë raport me syrin e një njeriu pas 30 vjetësh, unë kuptoj që ky raport është një ftesë për Shqipërinë që deri në dhjetor të bëjë reformën zgjedhore, vit në ardhshëm shkoj në zgjedhje të reja parlamentare. Ënë është e pamundur që me këtë raport të pranohet që gjithçka është normale në Shqipëri, do ky raport nuk i adresohet një palë, nëse i adresohet 60%, 70% qeverisë, gjithë pjesa tjetër i adresohet opozitës. Kjo që është një shuplak për klasën tonë politike, që nuk arrin pas 30 vjetësh bëjnë zgjedhje dhe nuk bëjnë zgjedhje as partitë tyre, nuk bëjnë zgjedhje as në asnjë nga institucionet, por me këtë skenën që sharakët të qeshorit tregoi që e gjithë ajo serioziteti i shtetit ligjor, premtimi për shtet funksional, Shqipëria ndryshe, Shqipëria mbeje, ishte një fiasko dhe ishte një gënjeshtër e madhe që u sot qytetarëve. Ju arrini ta lexoni kështu në perspektivë, megjithatë a besoni se do të arrijë klasa politike shqiptare të cilës i adresohet ky raport ta përkthejë në këtë mënyrë? Jo, unë prisja sot në fakt një reagim krejt tjetër. Me shpresën që gjërat do fillojnë të ndryshojnë dhe deri diku mesazhet ndërkombëtare do fillojnë të kuptohen. Unë për shembull pash reagimin e kryeministit, do unë prisha që kryeministi të pranojë përgjegjësitë e tij. Ai ka premtuar me 10 herë që çdo institucion zyrtar i cili do të qendet fajtor në rastin e zgjedhjeve në përshkelje të ndryshme do merren masa dhe këtu kemi pika pafund që admit. A ka ndodhur kjo ndonjëherë? Përfshihet. Po të donin liderit politik dhe po donin shefat e qeverisë mund ta realizojnë për 5 minuta. Në unë parë sot deklarat në kryeministit dhe ai i adreson suksesit kryesor të tij, zgjedhjet ishin legjitime. Edhe zgjedhjet e 45 në Shqipëri janë legjitime, janë njohur nga ndërkombëtar. Edhe 87-ën që janë zgjedhjet e fundit për us komuniste. Legjitime mund të jenë zgjedhjet, por a ishin proces zgjedhor dhe a ishin përputhje me standardet e Kopenhagenit që është detyrim për Shqipërinë? Dhe si tiva nuk janë dhe një kryeministër nuk mund ta mbyllte histori me një batutë në Twitter, po duhet të mbledh strukturën e vetat, më i përgjegjësi personal, më i përgjegjësi politike, të marr masa ndaj çdo lloj individi të përmendur direkt apo indirekt në raport për gjithë ato presionet ndaj administratës, për dështimin e përfaqësuesve të tij Komisionit Qendror Zgjedhje dhe shkeljet e kushtetuesës dhe për aktet e tjera përfshirë ato historinë e pamshme fletore zyrtare. Kështu duhet të reagonte një kryeminist dhe pastaj të propozon një platformë për opozitën. Ai nuk bëri asgjë sot, ai tha opozitës takomin vitin 2021. On kjo është i hedhësh benzinë zjarrit, ndërkohë që opozita nga ana tjetër lezoi në mënyrë euforike, si një lloj siç e lexoi rezultatin zgjedhor që 85% e shqiptarëve janë pro saj. Edhe ajo lexoi si kartvizit saj për zuar qeverinë për ta në pushtet, në fakt nuk është ashtu. Edhe si do duhet të ishte leximi i opozitës sot? Opozita duhet sqarojë veten, publikun dhe sidomos partnerët ndërkombëtar pse mori vendimin drastik për të larguar nga sistemi profesorës. Sa është e gatshme ta korrigjoj veten e saj dhe të hyjë në sistemin profesorës dhe sa është e gatshme të bëj kompromise për të mirën e Shqipërisë dhe integrimit dhe nga ana tjetër kush janë individet përgjegjës që marrin ato vendime dhe sa janë gatshëm marrin përgjegjësi për aktet e tyre. Nëse ata sillen një lloj si rama në opozit nuk ndosh asgjë në Shqipëri. Kështu që Shqipëria ka nevojë për një model ndryshe dhe opozita ka përgjegjësinë publike të ofrojë një model ndryshe. Nëse ju sot lançuat po themi praktikën britanike, vërtet është shumë larg.
Por imagjino një parlament që bllokon kryeministin që do të shpallë zgjedhjet dhe ka shumicën. Këto në Shqipëri duken janë gjëra që nuk mund të parashikojnë as pas 100 vjetësh të ndodhin, por në fund fare ne jetojmë në botë globale dhe nëse duam të jemi një lloj me Gjermaninë, Francën dhe vendet e tjera mbeje, duhet një komo dhe modelet e tyre dhe një modeli tjetër është modeli parlament britanik. Megjithatë, raporti ose Bodiri gjithmonë jo vetëm në Shqipëri është një jo verdikt, por një urdhërfyes ose një udhëzues për politikën e vendit edhe mbajtjen e procesit zgjedhor. A do të arritë të diktojë kjo të ardhmen e ditëve në politikën shqiptare? Jo, sepse praktikisht ne pamë 10 delegacione amerikane që mshojnë shumë ide së reformës zgjedhore. Si do bëhen reformat zgjedhore? Në aktualisht opozita nuk është sistemi profajsues dhe nuk ka shenja të jetë, madje nuk ka praktikisht në kushe ku ka shkuar, ka më shumë argumente që të mos jetë. Kështu që si e tillë, opozita ndjehet nuk ka asnjë lloj motivi për të qenë pjesë e bashkëpunimit të mazhorancës për një reformë teknike, për shkak për komisioner dhe për çështje tjera teknike që përmendën rekomandime. Nga ana e parlamentit nuk ka fuqinë për të shtruar në organ vendimarrës dhe profajsues, për shkak se grupimet e vogla që përbëjnë nuk përfaqësojnë elektorat dhe nuk e din çfarë praktikisht përfaqësojnë, ndërkohë që mazhoranca ka deleguar kryetar komisioni një individ që është në hetim për manipulim votash. Kështu që është tallje e madhe me ODIR, me OSBE dhe me atë çfarë pret Shqipëria. Dhe në këto kushte në për çfarë reformë zgjedhore mund të flitet? Mund të flitet me një paketë që do vi nga partnerët ndërkombëtar dhe pjesë e paketës është reforma zgjedhore. Ndjenin time këtë muaj do kemi një 12 delegacione në Shqipëri, ku kulmon me palën amerikane dhe palën gjermane, të cilët do vendosin mbi tavolinë kriteret qarta dhe kushtet qarta për palët politike shqiptare dhe çështja e reformës zgjedhore, e sidomos se ca pikave që lidhen me reformën zgjedhore janë pjesë kryesore e kësaj pakete. Megjithatë, ju po thoni, po? Ajo çfarë teknikisht fitoi dhe moralisht fitoi opozita, po themi, në këtë lloj raporti, është interesante që askush nuk e lexoi sot. Fakti që duhet administrata dështoi struktura, dështoi të shteti shkojë me idenë fushatës si idenë zgjedhjeve, do thotë që praktikisht u provua teza e saj që me një kryeministër një parti politike nuk shkon zgjedhje. Dhe në vend që të përdori si argument për të kriju një bazë si në Maqedoni, që asni kryetar partije kryeministët mos tjetë kryeministën në periudhën zgjedhore, në paktën periudhën e fushatave parlamentare, opozita lezën ndryshe, mazhoranca lezën ndryshe, ose duket asnjë apal nuk lezën asa anglisht as shqip. Megjithatë, deri në një zhvillim të dytë ose arbitrim nga faktori ndërkombëtar, siç po thoni ju sot përmes delegacioneve, ju besoni se mazhoranca socialiste do të vijojë të mbetet mazhorancë dhe të drejtoj? Është normale, demokracia që është numrash, ata kanë numrat për të drejtuar në parlament, problemi është që nuk po drejtojnë, se është ndryshe të qëndrosh në pushtet dhe ndryshe të qeverisësh vendin. Mazhoranca është në pushtet, është 100% në pushtet, në gjitha pushtetet, por nuk po qeverisë dot. Dhe ky është problemi kryesor i mazhorancës. Nuk mund thuar gjithmonë fajin e ka ish kryeministri ose ish opozita ose ata që na shajnë në konferenca shtypi. Kur e ke mandatin për qeverisur, merr masa, qeveris vendin, bëj reforma dhe asnjëherë nuk i ka bër. Është përgjegjësia e saj për propozuar drafte, përgjegjësia e saj për propozuar zgjidhje për gjysmën e qytetarëve shqiptarë që refuzojnë qeverinë dhe është përgjegjësia e saj për të dhënë përgjigje çfarë do ndodhë me Shqipërinë muajin e ardhshëm. Në raport me Bashkimin Evropian, nuk mund shkojnë në Bruksel e thotë ka fajin opozita ose u largu nga shkollë ose bllokoi kamzën, që janë tallje madhe me standardet e integrimit dhe me pritshmërinë që ka pasur Shqipëria. Por të them të jem krejt i drejtë për drejtë, mos prisni që ata që quhen elita jonë politike do reagojnë, do reflektojnë edhe do përmisohen. Ata janë pjesë e këtij brumi, në një vend normal ata do ishin paragjyqit. Do ishin të akuzuar. Nuk duhet kemi shpresë. Jo, nuk kam shpresë te kjo grup elite politike që vendon Shqipërinë. Në një vend normal ata do ishin para spakut ose në çdo ditë në prokurori për dhënë përgjigje për aktet që ata kanë marrë në kaluar apo sot. Ne na kanë rastisur të kemi këtë elite që kanë bllokuar gjithë frymën, gjithë zërin, gjithë përfaqësimin, gjithë institucionet. Dhe vetëm ja shpresë për ne është nëse ka një presion të madh ndërkombëtar që jep vlerë demokracisë, jo gjithmonë stabilitetit. Dhe duke qenë jemi tek ndërkombëtare, duke pasur këtë legjitimitet ndoshta edhe për hir të stabilitetit, ai minimizon kjo përgjegjësitë e qeverisjes aktuale. Jo, unë pres diçka krejt tjetër, madje unë pres që të ketë një përpjekje të madhe diplomatëve ndërkombëtar miq të Shqipërisë për të dhënë statusin Shqipërisë, ndoshta me një shkëmbim të njëjtë largimit nga jeta politike të disa prej figurave të cilët janë përgjegjës për krizat politike në Shqipëri. A do të ketë një kompromis që do të pranohet lehtësisht? Këta tanët pranojnë gjithçka. Zakonisht politikanë të ndershëm dhe me integritet nuk pranojnë. Këta tanët nuk i lësojnë këto ty cilësi, kështu që janë gatshëm pranojnë çdo lloj gjëje që ju imponon siç kanë pranuar në kaluarën. Njerëz që i dërgojnë Shqipërinë në pikën e vdekjes për dy karrike dhe për dy përqendruar 2 muaj në pushtet apo për të marrë 2 muaj pushtetin, janë gatshëm të shkojnë të bëjnë gjithçka pa imagjinueshmën në funksion të mbijetesës politike. Dhe nëse vjen një paketë propozimesh nga partnerët tanë ndërkombëtar, me siguri ai paketë mund të jetë zgjidhja në Shqipëri. Duket si ideale, duket e largët, po në fund fare ne nuk kemi fuqi për ta ndryshuar nga brenda. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit ju.
Ndërkohë, pas publikimit të raportit të OSBE-ODIR, ka ardhur edhe reagimi i kryeministrit Edi Rama, i cili nënvizoi se 30 qershori u certifikua. Rama zgjat dorën e bashkëpunimit për opozitën jo parlamentare për reformën zgjedhore. Kryeministri Edi Rama vjen të mbrojë 30 qershorin. Balta që sipas tij po hidhet mbi raportin e OSBE-ODIR është e kotë. Përpjekja për të ngritur një furtunë gotë mbi raportin e OSBE-ODIR-it është e gabuar dhe e dëmshme për vendin. E në radhë të parë për opozitën jo parlamentare, raporti ka certifikuar zgjedhjet si krejt legjitime e ka dhënë rekomandime në shërbim të reformës që na duhet. Rama nuk i lë asnjë shpresë opozitës jashtë parlamentare për zgjedhjet e parakoshme, por lë derën hapur për komunikim mbi reformën zgjedhore. Zgjedhjet e vitit 2021 nuk janë larg për kohën që duhet për adresimin e rekomandimeve në funksion të reformës zgjedhore. Prandaj le të fokusohemi tek kjo reformë themelore dhe të përgatisim me frymë dialogu e bashkëpunimi zgjedhjet të ardhshme. Dora jonë është e shtrirë për të gjithë. Kryeministri nxit kundërshtarët jashtë parlamentit të mos humbasin kohë, por t'i thonë po dialogut sa më shpejt. Ndërsa Kryedemokrati Basha e quajti raportin e OSBE-ODIR një konfirmim se 30 qershori ishte antikushtetues. Sipas tij, ky raport e rrëzoi në çdo aspekt atë që Basha e cilësoi si farsën e 30 qershorit. Drejtuesi i Selis Blu pohoi se në gjykimin e tij raporti ngjan sikur t'i referohej një ngjarje kriminale me prova e fakte që sipas Bashës duhet të përdoren për të fituar hetime penale. Raporti i OSBE-ODIR-it e ka rrëzuar farsën e 30 qershorit në çdo aspekt. Raporti tregon se 30 qershori ishte procesi më problematik dhe më i pandershëm i dy dekadave të fundit. Për herë të parë në historinë e pluralizmit politik, kemi një raport i cili nuk flet thjesht për rregulla të shkelura dhe parregullsitë teknike, po për krimet mirëfillta dhe veprimet të qëllimshme antiligjore të të gjithë strukturës elektorale në vend dhe për një shkatrim të qëllimshëm të së drejtës së popullit për të zgjedhur. Praktikisht, ky është një dokument i cili më shumë se një raport zgjedhor ngjan me një raport për një ngjarje kriminale. Ky është një raport që realisht përmban prova dhe fakte për të filluar hetime penale nga një sër personash dhe institucionesh. Raporti konfirmon se votimet e 30 qershorit ishin antikushtetuese dhe u mbajtën në shkelje të dekreteve të presidentit. Së dyti, raporti konfirmon se votimet e 30 qershorit nuk ishin zgjedhje dhe nuk patën asnjë lidhje me të drejtën e popullit për të zgjedhur përfaqësuesit dhe drejtuesit e pushtetit vendor. Ato ishin një farsë zgjedhore dhe tallje demonstrative me pluralizmin politik dhe me demokracinë përfaqësuese. Të nderuar shikues, në këtë transmetim të drejtë për drejtë në studion e editarit jemi rikthyer me nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Mirëseerdhët. Mirëseugje. Zoti Vasili, tashmë kemi në duar raportin final të OSBE-ODIR, të cilin e prisnim që nga një korriku. Kryeministri Edi Rama e besoi e pat reagimin pak minuta më parë dhe nga studio jone e quan legjitim 30 qershorin edhe pasi raportin ndryshe pretendoni ju, opozita shqiptare. A ishte ky raport një thirrje për refleksion për të gjitha palët në politikë? Jo, ky ishte një raport i cili i vuri qartë dhe në mënyrë eksplicite dëmkën një procesi të turpshëm, antiligjor, antikushtetues dhe antisistem. Antiligjor sepse ndodhi me vetëm me mekanizma që thyen ligjin, antikushtetues mbajtëm zgjedhjet të cilat ishin kundra kushtetutës pasi zgjedhjet përcaktohen nga dekretet e presidentit, ku faji penal lidhur me këtë çështje vazhdon të jetë aktiv pasi dekreti i presidentit ende nuk është publikuar në fletërën zyrtare, dhe në pikpamje të gjithë fashës është antisistem, dhe kjo është më e rëndësishme se të gjithë të tjerat, pasi ishte një atentat të sistemit pluralist shqiptar. Shqipëria dhe çdo shoqëri europiane është ndërtuar dhe themel saj ka pluralizmi, synimi vetëm i këtij aksioni kriminal shtetëror ishte të shkatronte themelin e pluralizmit që janë
pikërisht zgjedhjet, rotacioni, mundësia e qytetarëve për të zgjedhur. Raporti ishte shumë i qartë, dhe do më lejoni vetëm pak sekonda të qëndroj në këtë çështje, përcaktoi që i vetmi, për shkak të pretendimeve të puçistëve të Farsës, në qeverinë bashkë me Edi Ramën dhe në KGZ, pretenduan të vazhdonin një proces fars, dhe përcakton të qartë që gjykata kushtetuese është i vetmi institucion, është e zëdhënë të bardhë, që përcaktonte kushtetueshmërinë apo antikushtetueshmërinë e veprimit të presidentit. Nuk pati asnjë ankim nga kërkush, as nga Partia Socialiste as kërkush, gjykatë kushtetuese kemi, në fuqi ndodhen dekretet e presidentit. Për më tepër, për të mbyllur këtë kapitull, kemi sot një përgjegjësi shumë të rëndë penale ligjore përpara të gjithë shqiptarëve, po edhe në mënyrë të veçantë para ligjit, për tërë ata që kanë guxuar dhe guxojnë sot të kësaj dite të mos bëjnë publike në fetorën zyrtare, pra veprim juridik dhe ligjor shumë i rëndë i tyre, dhe sot e kësaj dite dekretet e presidentit. Pra për këtë çështje, prokuroria shqiptare prej kohësh duhet kishte filluar, duhet kishte ndaluar, duhet kishte arrestuar, duhet bënë një proces shëmbullor për njerëz që guxojnë të shkelin mbi ligjin në mënyrë flagrante. Ecim tutje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, instrumenti kushtetues që organizon zgjedhjet në Shqipëri, ishte listuar në mënyrë një të pasqyrshme, jo sipas me, sipas raportit të SBEUDIR-it, ku të gjitha interpretimet ligjore ishin të gjitha antiligj, që nga regjistrimet e partive në mënyrë të paligjshme, mohimi i drejtës opozitës për të vëzhguar zgjedhjet, pra për të kuptuar farsën, interpretimi i dekreteve, rrëzimi i dekreteve për më tepër, morën autoritetin të rrëzojnë dhe gjitha. Pra, i gjithë puçi kushtetues ligjor është në tavolinë, është demaskuar dhe SBEUDIR-i i ka vënë e zeza në të bardhë me që ishte ai institucioni që ishte në Shqipëri për t'i parë këto votime moniste. Dhe përgjigja përfundimtare ishte kjo. Monizëm në Shqipëri s'mund të ketë, nuk mund të ketë asnjë lloj kryeministri i cili do qoftë ky i marrë që kemi kryeministër, dhe asnjë që mund të prishë këtë sistem. Ky sistem është ngritur mbi pluralizmin, mbi rotacionin, mbi balancën e pushteteve, mbi kontrollin e pushteteve. Ky është thelbi i kapitalizmit, ky është thelbi i të ardhmes së Shqipërisë. Kushdo që do bëj do të tentoj monizëm, mos kontroll, asgjësinë e parlamentit, asgjësinë e institucioneve kushtetuese, dhe rrëmbim me kapje të tyre, sigurisht do shkatërronte Shqipërinë. Por shqiptarët, dhe këtu do ta desha ta mbyll përgjigjen time për këtë pyetje, nuk mund të jem pengu i fatit të një njeriu siç Edi Rama, i cili për shkak të kapjes dhe kriminalizimit është mbërthyer atje duke përpjekur të shkatërrojë çdo instrument shtetëror që ndërton funksionimin e shtetit shqiptar. Megjithatë, duke analizuar situatën aktuale, a mund të themi se de jure 13 tetor nuk ka? Sot për të pasur një cili është rruga roadmap i ku ne do të ecim. Dhe duhet të ecim për një shtet i cili do ta zgjidhë këtë punë ose me ligje ose do ta zgjidhë sigurisht me reagim popullor shumë të rrept. Po shumë të rrept ama. 13 tetori është data e zgjedhjeve në mënyrë të padiskutueshme. Hapi i parë është publikimi i këtij akti në fletorën zyrtare dhe marrja e gjitha masave për organizimin e zgjedhjeve, të cilat duhet mbahen mbas ligjit, sepse raporti ose BEUDIR-it i vuri vulën që në 30 qershor zgjedhje nuk ka pasur. Që në momentin që është konfirmuar në mënyrë absolute, nuk i takon BEUDIR-it, por ka marrë përsipër dhe ka bërë mirë që ta interpretojë këtë situatë, që instrumenti vetëm gjykatë kushtetuese dhe dekretet janë në fuqi, pra ne në 30 qershor nuk kemi pasur zgjedhje. Ka pasur vetëm shpërdorim të fondeve shtetërore, shpërdorim propagandës, shpërdorim të energjive. Nuk po mos e do kemi pak minuta të themi edhe çka ndodhi me administratën, e ç'ndodhin turpet tjera, por mbetemi këtu në këtë moment përgjigjes dhe rikthimi është publikimi aty dhe marrja masave për organizim zgjedhjesh. Nuk jemi teknikisht vonë për të realizuar ato në 13 tetor? Duhet vendosemi parimisht në raport në 13 tetorin në rregull, pra të pranojmë 13 tetorin, të pranojmë ligjshmërinë e dekretit të presidentit. Pra, jo të pranojmë. Këta janë të pranuara dhe janë të padiskutuar, por edhe qeveria të pozicionohet lidhur me këtë çështje, sepse përfundimisht në rast se nuk pozicionohet bile me nxitim. Unë prisja nga komunikimi i këtij Edi Ramës të reflekton të lidhur me këtë çështje, sepse praktikisht është i vetmi njeri i paligjshëm në shtetin shqiptar. Një fortunë në gotë quante në fakt. Jo, është një i paligjshëm që është publik tashmë. Tashmë e njohin gjithë, njihni ju të tërë dini, pra që keni një kryeministër i cili ka urdhëruar një KGZ me ca të çmendur atje, me ca kamikaze, që të mos njohin dekretet e presidentit. Ata ose BEUDIR-i thot qartë, dekretet e presidentit rrëzon vetëm gjykata kushtetuese. Kaq. Ktu s'ka më vend interpretimesh dhe do t'ju lutesha shumë miqësisht, të gjithëve juve gazetarëve, juve në studio po të tjerë, mos thoni çmendojmë ne, çmendojnë ata. Unë nuk mendoj asgjë praktikisht, unë po vetëm po citoj çfarë thot ose BEUDIR-i. Ktu nuk ka çështje mendimesh. Raporti ishte shumë i qartë. Ishte e zëza të bardhë. Pra, vendimet e dekretit të presidentit janë në fuqi.
njeriu i vetëm i paligjshëm në shtetin e Ramës dhe gjithë tjerat që kanë insistuar se duhet përgjigjen edhe për shpërdorimin e miliona eurove që bën për të bërë zgjedhje të paligjshme. Ju po më thoni se prisni pozicionimin e majorancës për 13 tetorin për ta pranuar së datë dhe për dalë me një qëndrim. Megjithatë, a keni një pozicionim në unison brenda opozitës dhe boshtit saj për të datë? Absolutisht. Është një qëndrim, pak përpara dëgjuat dekretet e presidentit janë në fuqi. Ishte shumë i ngrohtë lajmi, sapo zoti Basha u prononcua për këtë çështje ka pak minuta, ju patë mirësinë të ma risillni. Është blok opozita, është një opozitë statiste, opozitë që kushtetuese, opozitë e cila në themelin e saj ka respektimin e ligjit dhe kushtetuesit. Ne respektojmë ligjet dhe dekretet e presidentit, pa përjashtim që nga njeriu i parë i opozitës politike të Shqipërisë e deri këtë njeriu i fundit, në kuptimin jo të parë dhe të fundit, fare dhe të fundit sipas rendit alfabetik, jo për nga rëndësia. Ndoshta raporti ose Beodirit mund të japi një kontribut sado pak për kauzën tuaj ditëve të ardhshme, mundësitë e menaxhimit dhe organizimit. Keni pasur mbledhje paraprake edhe me aleatët e tjerë të opozitës. Si do të vijojë kauza juaj për shtatorin e ditës në vim? Raporti nuk ishte ndim për ne. Sqarojmë. Ishte një konfirmim e asaj që kemi thënë me forcë. Asnjë nga ju nuk mohon dot, ne në studion tuaj kemi pasur, unë me ju kam pasur mundësi t'u them edhe përpara se dilte ky raport, shumë qartë, kemi komentuar dhe raportin para prak së bashku, kemi pasur kënaqësi ta komentojmë, edhe përpara se ndodhte 30 qershori, që këtu kemi veprime të paligjshme, antikushtetuese, antiatentat në shtetin ligjor. Ky ishte një fakt më shumë në vijimësi të bindjes tonë, pikërisht në varësitë asaj bindje. Konfirmimi mund të jetë një stimul prandaj. Në varësitë asaj bindje, qytetarët kanë qenë sikur në historinë e Shqipërisë me mira që kanë mbështetur shqetësimet e tyre, ato kanë qenë të parat, po dhe kauzën e opozitës. Sot është një moment kritik ku o shpëtohet shteti ligjor sot, ai pak shtet ligjor që ka mbetur, dhe hapi parë është njohja në mënyrë përfundimtare e dekretit të presidentit, them publikimi i detyrueshëm i tyre në fletore zyrtare dhe fillimi i procesit penal për të gjitha ata persona, qoftë nga ministri përkatës që kanë varësi dhe të gjitha zinxhiri personave që kanë marrë përsipër të guxojnë dhe të mos hedhin dekretin e presidentit fletore zyrtare. Këta njerëz sot duhet të jenë para drejtësisë, duhet të ishin në arrest, duhet të ishin para hekurave dhe procesi i tyre duhet të ishte një proces shembullor që çdo njeri, çdo person zyrtar i lartë, ministër, çdo gjë tjetër, do guxojë të mos zbatojë ligjin, të dilet mish ta kuptojë që vajtja në këto detyra është përgjegjësi dhe nuk do të thotë ti bësh fresk apo të bësh sejmeni i kryeministit kushdo qoftë. Ju më thatë se duhet lëvizim, nuk duhet qëndrojmë në vend numëror në të mirë të një zgjidhje. Megjithatë, zgjidhja besoni se do të vijë vetëm nga riorganizimi juaj, rikthimi juaj në aksion apo ka sinjale edhe nga faktori ndërkombëtar që do të duhet të ndërhyjë sërish? Edhe një herë deshatuar që aksioni ynë nuk është rikthim në aksion. Ju keni parë, keni ndjekur muaj të tëra dhe në këto muajt po themi të verës. Në këtë moment ju referova protestave në rrugë. Protestat është njëra komponentet. Ndërkohë keni parë që në gjithë muajin gusht denoncimi i 30 qershorit dhe banditëve që kandiduan dhe të cilët një pjesë e tyre u dorëzuan kandidimin, ishin denoncime të opozitës në mënyrë të veçantë Partisë Demokratike dhe ky aksion ka qenë kaq intensiv sa që ka prodhuar besoj një ndjeshmëri politike dhe publike shumë të lartë, pasi edhe shumica e opinionit publik tashmë ka të qartë se kush kandidojnë 30 qershor dhe farse u qeverisë nga kriminalet, u përdor nga kriminalet dhe u administrojnë kriminalet. Kështu që aksioni ynë është në vimësi. Sigurisht, ngjarje të reja, komunikime të reja, reflektime në raport me faktorët ndërkombëtar, reflektime të rëndësishme që vijnë nga media prestigjioze botërore, që nuk është thjesht vetëm komunikim mediatik, po është një reflektim i Shqipërisë. Nuk keni parë që gigantë mëdhej si Al Jazeera atje kanë botuar dhe kanë bërë reportazhe që janë vërtet shumë të rënda në pikpamjet e tyre dhe kanë bërë shumë mirë. Pra Shqipëria është tashmë një problem, një shqetësim që ka kuluar tërësisht kufit e Shqipërisë, është një shqetësim për rajonin dhe më gjerë. A mund themi se parafrohet zgjidhja me parafrimin e faktorit ndërkombëtar pa ndjenë në kryeqytet përfaqësuesit e Dash dhe thuhet se nuk do të jenë të vetmit në këtë muaj? Praktikisht të gjithë i përfundimisht edhe në mjet ndërkombëtarve, atyre që kanë pasur rezervat, paqartësitë e tyre, më mirë me thënë, apo që kanë qenë viktime i informacionit të sheqerosur që vinte nga selit në Tiranë, më falni ta përfundoj, pra që nga informacioni i cili i sheqerosur shpeshherë, i deformuar dhe i pavërtet, i ka bërë të jenë viktima të një situate surreale, sot kanë prekur me duar dhe në këtë pikë, sigurisht për në kancelerit e Europiane, gjithandej, dokumenta tila si dokumenti i OSB e Dirit, ka një vlerë veçantë, pasi nuk është një vlerësim i palve, po është një vlerësim objektiv, dhe shumë prej tyre kanë filluar të shikojnë në sy që Shqipëria reale, e cila po zhbëhet për shkak të Edi Ramës dhe grupit të tij që ka pushtuar pushtetin,
Në raport në atë gjithë u kanë raportuar, është ndryshe. Dhe sigurisht shqetësimin për të dhënë zgjidhje krizës është sot imediat dhe shumë madhor. Dhe jam i lumtur që ka një sinkron midis asaj që opozita ka parë dhe asaj që bindet ndërkombëtarët të kuptojnë që vërtet që tragjedia që po luhet është shumë e rëndë. Edhe a duhet përkthehet kjo në një suport për opozitën? Është suport për zgjidhje problemet e vendit. Tu nuk është çështja do doja t'ua them edhe një herë tjetër. Unë kam bërë një analizë para pak ditësh, të cilën kam pas mundësi ta konsumoj edhe me njerëz që vinë nga jashtë, të cilët janë miq të dëshamirës Shqipërisë, suportues, ku i kam thënë sot duhet zgjidhur sepse ne rrezikojmë krizën, futje në një krizë pa kthim. Krizë pa kthim do të thotë që vazhdimi i kësaj qeverisje krijon një rrënim të tillë ku më tej instrumentat politik janë të pamundur të zgjidhin krizat. Prandaj kriza duhet zgjidhur sot. Po jap vetëm një shembull pak sekonda. Shqipëria sot ka rreth 40% të buxhetit që konsumon me koncesione. Por Çina dhe ambasada amerikane ka bërë thirrjet e veta, Bashkimi Evropian me një shqetësim madhor, pra miliarda. E kuptoni çdo më thënë ky borxh i tillë se si i dërmon këmbët e ekonomisë shqiptare, do thotë një krizë ku Shqipëria bie gjithë brenda dhe pastaj cilat do qofshin veprimet politike nuk kanë instrumente për të përballuar. Ndalja sot, pra pa humbur ditë, do thotë që megjithëse ka ndodhur një dëm shumë i madh, ka mundësi dhe shpresa për rikuperim. Në të kundërt, do jetë një krizë e cila s'do kushtende asnjë shqiptar, qoftë ai siç kë voton ai LSI-n, APD-n, APS-n, KD-n, dhe do të ishte një krizë e cila do t'i kapuste këmbët biznesit, për kthimin do të ishte varfëri dhe mirëmbrëmje në Shqipëri kaq. Prandaj ndalja e krizës pa kthim, që krizat mos bëhet pa kthim, duhet ndodhi sot. Dhe nuk mundet, kjo është fjalimi im e fundit për këtë pyetje, nuk mundet që zgjidhet të vi vërdat e cili do të jetë fati Edi Ramës. Edi Rama fatin e tij ka përcaktuar vetë duke krijuar këtë krizë pa shembull të shtetit ligjor, të ekonomisë sociale dhe krizës përfaqësimit, krizës elektorale. Pra zgjidhja do të jetë në funksion të vendit dhe të gjithë ne papërshtim jemi relativ në raport me fatet e vendit. Jemi të parëndësishëm. Zgjidhja do duhet vite për shqiptarët. Unë ju falenderoj që ishit sot. Faleminderit juve. Ndërkohë, zyrtari i lartë i Dashtë, David Konselancik, është njohur në Tiranë me krizën politike dhe qasjet që u ofruan nga të dyja kampet. Ai nuk ka lënë pa shprehur edhe shqetësimin për influencën ruse në vendin tonë. SBA ka sjell në Tiranë drejtorin e ri për Europën Qendrore dhe Jugore në Departamentin e Shtetit David Konselancik, jo me mandatin e një negociatori, por të mirë informuar për situatën në Shqipëri. Në takimin me kreun e kuvendit Gramoz Ruçi, zyrtari i lartë kërkoi qeverisë që të jetë ajo fleksibël me opozitën. Është përgjegjësi e qeverisë që të ketë dorën e shtrirë për opozitën, duhet të mundsojë tërheqjen e saj në realizimin e kësaj reforme zgjedhore brenda vitit. Konselancik u ndal edhe tek investimi që ka bërë SBA për reformimin e drejtësisë në vendin tonë. Institucionet e reja të sistemit do të shërbejnë qytetarëve sot e në të ardhmen dhe do të mundsojnë që shqiptarët të jetojnë në paqe e mirëqenie. Betingu është mbështetur dhe do të vazhdojë të mbështetet fort nga SBA. Por në takimin me kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste ta ulën ballën, duket se shprekur dhe një tjetër temë nxehtë. A përbënte shqetësim influenca ruse? Padyshim që influencat e vendeve jo miqësore me NATO-n janë pjesë të shqetësimeve geostrategjike të jo vetëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës, por të gjithë organizatës së Atlantikut Verior. Agjenda e takimeve vijoi edhe me Monika Kryemadhin e LSI-s dhe me kryedemokratin Lulzim Basha. Ky i fundit përmes një Twitteri zbardhi pak nga fokusi i bisedës me zyrtarin e Dash. Fokusit e mos ndëshkimi i politikanëve dhe rikthimi i sundimit të ligjit, dhënia fund e kapjes së shtetit dhe korrupsionit dhe forcimi i partneritetit strategjik të Shqipërisë me SBA. Fundi i agjendës ishte rezervuar për kryeministrin Edi Rama. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, ka zhvilluar një takim me Eurokomisionerin Johannes Hahn. Lajmi bëhet i ditur nga Soreka me anë të një postimi në Twitter. Ai njofton se gjatë takimit ka informuar Hahn mbi zhvillimet e fundit politike, ndërsa shton se në funksion të vendimit të tetorit, Shqipërisi duhet të përqendrohet tek reformat e thella. Kënaqësi të informoja komisionerin Johannes Hahn për zhvillimet më të fundit të situatës politike në Shqipëri. Në funksion të vendimit të tetorit, përhapjen e negociatave është thelbësore që Shqipëria të vazhdojë të përqendrohet te reformat, përmbyllet komunikimi i Sorekës në Twitter.
Qeveria vendosi 100 milion lek shtes për strukturën e posaçme antikorrupsion. Fondi, i cili është dhënë Ministrisë së Brendshme, do të shkojë për zyrat e reja të këtij institucioni dhe byros kombëtare të hetimit. Shuma e akorduar do të përballohet nga fondi rezervi i institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë. Për vitin 2019, ky vendim ka hyrë në fuqi më njëherë dhe botohet në fletoren zyrtare. Shtatori është muaji kur SPAK dhe BKH duhet të ishin gati për të nisur punën me kapjen atyre që u pagzuan si peshqit e mdhej në radhët e zyrtarëve të lartë. Ndërsa Prokuroria e Tiranës ka nisur një verifikim hetimor për tre emra të njohur të majorancës socialiste me akuzën shpërdorim detyre. Bëhet fjalë për ish-ministrin e Bujqësisë Niko Peleshin, ministren e Drejtësisë Tilda Gjonaj dhe zëvendës kryetarin e Bashkisë së Tiranës Arbian Mazniku. Prokuroria e Përgjithshme kërkon hetim nga Prokuroria e Tiranës lidhur me një lajm të publikuar në media, sipas të cilit, me urdhër të ish-ministrit të Bujqësisë Niko Peleshi, janë hedhur në tregun vendas 4600 litra helm me emrin Silicon Mix. Kërkesa e mbërritur pranë organit akuzës mban datën 3 shtator 2019, ndërsa firmën drejtoresha e kabinetit Alketa Zifla. Në kërkesë thuhet: ju dërgojmë për vlerësim ligjor sipas kompetencës të dhëna të printuara nga mediat audiovizive ku përfshihen dyshime në lidhje me shpërdorimin e detyrës prej shtetasit Niko Peleshi. Konkretisht, nga publikimet e fundit, rezulton se ish-ministri i Bujqësisë ka lëshuar në kundërshtim me ligjin urdhrin për zhbllokimin e insekticidit Silicon Mix, i cili përdoret në kultivimin e frutave dhe perimeve me pasoja të dëmshme për shëndetin. Prokuroria e Përgjithshme kërkon gjithashtu nga Prokuroria e Tiranës informacion në lidhje me trajtimin e këtij rasti, pa cënuar sekretin hetimor. Ish-ministri i Bujqësisë Niko Peleshi do të thirret për të dhënë shpjegime në lidhje me dyshimet se ka futur një pesticid të dëmshëm në kohën ku ushtronte postin e ministrit. Insekticidi Silicon Mix mund të shkaktojë ndryshime të ADN-së së njeriut. Në një raport, edhe Kontrolli i Lartë i Shtetit konstaton se vendimi i Niko Peleshit është i palishëm. Por Peleshi nuk do të jetë i vetmi zyrtar i lartë që do të përballet me hetimin. Lajmi mbi shpenzimet dhe faturat e shtrenjta të hoteleve detyruan prokurorinë të kërkojë verifikim edhe për nën kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Arbian Mazniku. Ndërkohë që për Etilda Gjonajn, Prokuroria e Tiranës ka nisur verifikimet kryesisht në bazë të një kallëzimi që ka mbërritur pranë këtij organi. Një skem mashtrimi me faturat e TVSH-s çoi në pranë nga 15 persona, shumica prej tyre biznesmen të disa kompanive private, por që sipas policisë janë subjekte fantazëm. Operacioni anti-informaliteti nisur që prej mbrëmjes së djeshme sipas Bluve i ka shkaktuar shtetit një dëm prej 4 milion eurosh, ndërsa pritet të zbardhet skema se si biznesmenët arritën të përvetësonin para. Sipas policisë 30 janë kompanitë hetuara, ndërsa vetëm pak ditë më parë u arrestuan 4 bashkëpronar të kompanive të transportit publik dhe 4 punonjës pasi përdorin bileta të falsifikuara në mënyrë që të shmangeshin detyrimeve tatimore. Sot përkujtohet 3 vjetori i shëndrimit të Nën Terezës. 5 shtatori përkon me ditën kur ajo në vitin 1997 u nda nga jeta. E në këtë përvjetor nuk mungojnë mesazhet e urimet e politikës. Presidenti Meca shkruan se me madhështinë e thjeshtësinë e saj, Shën Nën Tereza është frymëzimi që na nxit çdo ditë për të bërë gjëra të vogla me dashuri të madhe, për të rindërtuar Shqipërinë me të drejtë sociale e pranhalleve të përditshme të qytetarëve. Kryedemokrati Basho e cilëson këtë ditë si një ditë reflektimi për ditët dhe kohët e vështira që janë ulur këmbëkryq në mira vatra e familjes shqiptare. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi përkujtoi sot Shën Nën Terezën: "Të udhëhiqemi e ndriçohemi nga dashuria e toleranca dhe të mos na errësohen gjykimet nga mëritë dhe urrejtja", shkruan në mesazhin e tij kushtuar Shën Terezës, kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi. Ndërsa Banka e Shqipërisë përkujtojnë shëndërimin e Nën Terezës nëpërmjet monedhës kushtuar asaj. Bëhet fjalë për monedhën e emërtuar tashmë në vitin 2012 me vlerë emërore 200 lekë. Në pamjen kryesore në qendër të monedhës shëndron një pëllumb i stilizuar në fluturim si simbol i paqes. Ngjyra e pëllumbit dhe ajo e shëritave harkore harmonike që mbyllin formën rrethore të monedhës është e njëjtë me atë të shamis në pamjen pas të monedhës. Në hark sipër në formë simetrike dy degë ulliri si simbol i paqes që Nën Tereza përcolli midis njerëzve. Moneda përmban edhe portretin e saj, si edhe vitet e lindjes e të vdekjes.
Qeveria Conte 2 u betua para presidentit italian Sergio Mattarella. Luigi Di Maio do tjetë ministrë jashtëm, ndërsa postin e ministrë të brëndshëm që mbahe nga Matteo Salvini e merë një nënpunse civile pa lidhje politike. Avokato Giuseppe Conte, Presidente del Consiglio dei Ministri. Presidenti italian Sergio Mattarella i dha bekimin kabinetit të ri qeveritar që bashkon dy rival të hershëm dhe që pritet të përmirësoj lidhjet me Bashkimin Evropian. E di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo. Kryeministri Giuseppe Conte u betua për besnikëri ndaj Republikës dhe Kushtetutës para kreut të shtetit dhe pasti edhe 21 ministrat e qeverisë së re, e përbërë nga lëvizja e 5 syeve dhe e Partia Demokratike. Juro di essere fedele alla Repubblica. Posti i ministrit të ekonomisë shkoi për pjesëtarin e Partisë Demokratike Roberto Gualtieri, i zgjedhur edhe si komisioner për çështjet ekonomike në Parlamentin Evropian. Lideri i lëvizjes populiste të 5 syeve, Luigi Di Maio, i cili në administratën e mëparshme ka shërbyer edhe si ministër i industrisë dhe punës, u emërua ministër jashtëm edhe pse nuk ka eksperiencë në diplomacinë ndërkombëtare. Posti kyçi ministrit të brendshëm që u mbajt nga Matteo Salvini për 15 muaj të fundit, i shkoi Luciana Lamorgezës, një nëpunëse civile në karrierë pa lidhje politike. Lideri i Legës Salvini tashmë pjesë e opozitës. E quajti administratën e re një qeveri të prodhuar nga Parisi dhe Brukseli, e krijuar nga frika për braktisin e pushtetit, pa dinjitete ideale dhe me njerëzit e gabuar në vendet e gabuara. Një tjetër disfat për kryeministrin britanik Boris Johnson. Parlamenti i tha jo kërkesës së tij për zgjedhje të parakoshme dhe i dha dritën jeshile projekt ligjit që do të bllokonte një Brexit pa ujdi. Aprovimi përfundimtar i tij do të bëhet me dhomën e lordëve ditën e premte. The eyes to the right, 298. Ashtu siç parashikoi dhoma e komunëve refuzoi mocionin e prezantuar nga Boris Johnson për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në 15 tetor. Opozita i tha jo datës së caktuar nga konservatorët dhe miratoi projekt ligjin që synon të parandalojë një Brexit pa ujdi, por aprovimi përfundimtar i tij pritet të bëhet të premte në dhomën e lordëve. Situata është tashmë në ngërç total. Për shpallin e zgjedhjeve, Johnson do duhet të siguronte mbështetjen e të paktën 434 ligjvënësve, por vetëm 298 votuan në favor, 56 kundër, ndërsa laburistët abstenuan me udhëzim të Jeremy Corbyn. Shoh që lideri i opozitës edhe njëherë nuk është në vendin e tij. 48 orë më përpar po drejtonte korin e thirrjeve ndaleni grushtin e shtetit, lëreni popullin të votojë, ndërsa tani po thotë ndalni zgjedhjet, ndaleni popullin të votojë. Mendoj se është lideri i parë i opozitës në historinë demokratike të vendit që refuzon ftesën për zgjedhje. Arsyeja është e qartë, e di se nuk do të fitoj. Shefi ekzekutivit britanik prezantoi mocionin për zgjedhje të parakoshme, më njëherë pasi deputetët aprovuan projekt ligjin për të bllokuar Brexit pa ujdi, nëse kryeministri nuk do të negocionte një marrëveshje të re me Bashkimin Evropian brenda 31 tetorit. Rezultatet praktikisht certifikojnë shembjen e shumicës, por duket se kryeministri konservator nuk ka ndërmend të dorëzohet. Aprovimi i projekt ligjit që parandalon një Brexit pa ujdi nënkupton se qeveria britanike duhet të zgjasë afatin e divorcit nga 31 tetori deri në 31 janar të 2020-s, nëse nuk do të miratohet një marrëveshje e re me Bashkimin Evropian. Në tekst thuhet se kryeministri Boris Johnson duhet i shkruajë një letër presidentit të Këshillit Evropian. Nëse Brukseli përgjigjet duke propozuar një datë tjetër, kryeministri do të ketë 2 ditë kohë për të pranuar propozimin. Gjatë kësaj kohe, parlamentarët e jo qeveria do të kenë mundësi ta refuzojnë datën. Projekt ligji parashikon gjithashtu që ministrat të raportojnë në dhomën e komunëve për gjatë muajve në vazhdim. Qëllimi është jo vetëm informimi i ligjvënësve, por edhe ofrimi i më shumë mundësive për të marrë kontrollin e afatit të Brexit. Irani njofton perëndimin për intensifikim të aktiviteteve bërthamore. Nuk do të ruaj më kufit e pasurimit e uraniumit, tha presidenti Hassan Rouhani pas shtimit të sankcioneve nga Shubat. Një tjetër hap i Irani drejt braktisjes së marrëveshjes bërthamore. Presidenti Hassan Rouhani njoftoi në një fjalim televiziv se Teherani nuk do të ruaj më kufit e pasurimit të uraniumit. Do të intensifikohen kërkimet për zhvillimin e centrifugave të reja dhe për gjithçka tjetër të nevojshme për pasurimin. Procesi do të menaxhohet nga organizata jonë për energjinë bërthamore.
Njoftimi vjen pas sanksioneve të reja të Washingtonit kundër Iranit. Shtetet Bashkuara premtuan një çmim prej 15 milion dollarësh, ndaj kujdoj që ndërpret operacionet financiare të Gardës Revolucionare, e cila konsiderohet nga Washingtoni si organizatë terroriste. Por pavarësisht për shkallëzimit të tensioneve, Teherani zgjati me 2 muaj të tjerë ultimatumin dhën vendeve europiane që të ndikojnë në zbutin e sanksioneve të Shteteve të Bashkuara, nëse duan të shpëtojnë marrëveshjen e arritur më aq mund në 2015-ën, dhe që Donald Trump ka vënë në shënjestër prej kohësh, ndërkaq presidenti francez Emmanuel Macron vë në tryez kredit deri në 15 miliard dollar për Teheranin, nëse i rikthehet kushteve të marrëveshjes. Uragani Dorian pritet të sjellë vërshime vdekjeprurse në bregdetin lindor amerikan pasi shkaktoi dëme katastrofike dhe të paktën 20 viktima në Bahamas. Tashmë një stuhi e kategorisë së tretë Dorian gjendet në brigjet e dy Karolinave e po zhvendoset me ngadalësi drejt veriut. Mbi 100.000 vet janë pa energji elektrike ndërsa zonat të tëra janë përmbytur. Ekspertët paralajmërojnë se niveli i ujit në Karolinën e Jugut mund të rritet me 2.4 metra dhe deri në 38 cm shi pritet të bie gjatë ditëve në vijim. Mbi 2.2 milion njerëz janë urdhëruar të evakuohen përgjatë bregdetit lindor. Banorët e Georgias së Virginias janë paralajmëruar të binden udhëzimeve të dhëna nga autoritetet. Uragani u dobësua pasi goditi ishujt Bahamas, por tani ka rifilluar sërish me forcë me erë deri në 185 km/h. Në një shtator stuhia goditi Bahamasin me erë deri në 298 km/h, më të fortat e regjistruara ndonjëherë. Barën më të madhe e mbajtën dy ishujt Abaco dhe Grand Bahama, ku shkatrimi ishte apokaliptik. Mira banesa, rrugë e biznese u rrafshuan, ndërsa niveli ujit vazhdon të mbetet i lartë. Ne shohim dhe zhvillimet në sport. Kampionati i futbollit ka nisur me polemika në fush, tension në tribuna dhe vendime të debatueshme nga Komisioni i Disiplinës në Federatën e Futbollit. Masat ndëshkimore janë të pazakonta. Vllaznia dënohet me 4 ndeshje pa tifoz, sepse në humbjen me Tiranën në fush u hodhën shishe, duke shkaktuar ndërprerjen e lojës. Edhe pse ngjarja është cilësuar akdhune, shkodranët do të vuajnë vetëm gjysmën e dënimit, sepse gjysma tjetër do të hyjë në fuqi nëse epizodi përsëritet në 6 muaj të vijim. Për paralelizëm, për të njëjtën shkelje, edhe në mas më të vogël, një javë më parë Tirana vetëm u gjobit. Dënimi i debatueshëm edhe ai për futbollistin Olsi Teqja pas barazimit me Laçin, mbrojtësi i Kuksit deklaroi se arbitrat e ndryshuan natën para takimit. Për këto fjalë Teqja u pezullua për dy ndeshje me argumentin se ka folur kundër interesave të federatës. Dënimi pa precedent për një deklaratë që hapi edhe polemika ndërmjet klubeve për favorizime. Të nderuar shikues, ne rishojmë dhe njëherë zhvillimet kryesore të kësaj hapësire. Kryeministri Rama deklaroi se Odir certifikoi zgjedhjet e 30 qershorit si legjitime, bën thirrje për reformë zgjedhore, por mohon mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. Opozita kërkon largimin e Ramës, Lulzim Basha tha se nga vëzhguesit ndërkombëtar zgjedhjet u faktuan kriminale dhe kushtetuese. Sot mbushen 3 vjet nga shenjtërimi nën Terezës, politika u zgjua duke përcjell mesazhe reflektimi dhe duke e parë shën Terezën model frymëzimi për një Shqipëri më të drejtë sociale. Thellohet kriza politike në Britani, parlamenti pasi refuzoi kërkesën e kryeministrit Johnson për zgjedhje të parakoshme, miraton projekt ligjin që do të bllokonte një Brexit pa ujdi. Pas incidentit në ndeshjen me Tiranën, Vllaznia dënohet me 4 ndeshje pa tifoz. Gjatë ndeshjes në fush u hodhën shishe duke shkaktuar ndërprerjen e lojës. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndajemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e ditarit, klikoni subscribe.